Mosmarrja e datës së bisedimeve me Bashkimin Evropian duhet të jetë shenjë fundit se kjo qeveri në krye me kryeministrin Dimitar Kovacevskin duhet të ikë. Kështu thot sekretari për politikë ndërkombëtare i VMRO të PMN-s Stefan Antonovski. Duhet të kujtojmë se kjo qeveri dhe kjo shumicë parlamentare kështu shpëtoi nga shpërbërja, me njoftimin e familjes së njërit prej deputetëve se kanë telefonuar bashkëshortin e tyre nga Parisi ose Washingtoni, se vetëm sa nuk kemi marrë datë për negociata, prandaj asë si të mos dalin ka qeveria dhe të presin. Të njëjtën e thanë edhe disa partime të vogla të etnisë shqiptare dhe nga partitë e tjera, të paktën kështu ishin paralajmërimet, nëse ajo nuk ndodh, ata do ta lëshonin koalicionin. Për refuzimin e Kovacevskit për të takuar me kryetarin Mickovski, Antonovski e quajti akt jo serios për një person që e përfaqëson funksionin e kryeministrit. Është jo serioze për një person që dëshiron vetën ta përfaqësoj si lideri kësaj kombësie, si kryetari qeverisë dhe i lidhe social-demokrate, të paralajmëroj takimi liderin e opozitës dhe për momentin partia politike më e besueshme në Maqedoni dhe më pas sa i zhduket dhe gjen arsyetime se përse nuk mundet tani të jetë larg syve të opinionit dhe të mos jetë më agjent. Ai për Radion Maqedonase tha se qeveria aktuale dhe shumica parlamentare janë anije që fundoset, sepse nuk e kanë plotësuar asnjë premtim ndaj qytetarëve, mes të cilave kryesorja ishte data për negociata me BE-n.